Një kamër siguria instaluar vetën pak metra larg lokalit ku vra në Azmi Bandula, teksa 55 veçari po konsumon të një kafe, filmuan gjithë skenin në njëjarës. Autorët e quan dhe në fund misionin e tyre duke kryer ekzekutimin dhe u larguan nga vendi i njëjarës të pashë që E vetë me që lanë pas ishte kjo video. Gjarja në shkodë nuk është e vetëmja cila është filmuar nga kamrat, e me gjithse pambjet në asnje për këtyre në gjarjeve nuk kanë dimuar policinë për identifikimin autorve të krimeve. Atentatet në gjarësh me madhje dhe më shumë viktima kanë ndodhur në disa zonat të tiranës, si Don Bosco apo Astiri. Në Vlorë dhe në Elbasan, kun gjarët kriminali janë regjistruar dhe kamrat kanë fiksuar makinen autorve dhe lëvizjet e tyre, por ende policia nuk ka siguruar prova për të quar para hekurave autorët, si pas burimeve policore autorët të shumë të në rastëve janë me pagesë. Ata përdorin edhe makinat e cilët janë të trafikuar nga jashtë me gjamat të zinë dhe me targa të vjedhura në qytetet e tjera nga zona ku përdoren. Përdorimi i mjetëve të vjedhura në këto njari është ngritur si shetsim edhe nga drejtuesit e policis pas i vërshirëson punën e hetuesve. Të gjitha njarët kriminale, makinat kanë rezultuar ose të vjedhura, ose me targa të vjedhura. Endërsa burimet thonë se zbulimi atentateve është bërë edhe më i vështirë pas i që i përdojnë njarët që montohen ose digjen duke mos i gjetur as një gjurëm të tyre.